me Sazan Gurin, Rudina Muçën, Granit Sokolin në përmjet Skype-it për të vijuar edhe pak minuta diskutimin që lidhet me menaxhimin e mbetjeve në vendin tonë. A ka ardhur koha që të diferencohen ato që në burim, pra në shtëpit tona ne të bëjmë ndarjen e plastikës, e xhamit, e letrave, e mbetjeve organike dhe më tej pastaj si duhet të vijoj mbledhja e tyre. Sazan Gurin në pjesën e dytë hodhi idenë që ato nuk duhet të hidhen në koshat e plerave, nuk duhet të ketë kazan plehrash në për rrugët e qytetit, por duhet të vijnë të timarin në për çdo njësi, në për pallate duhet të mblidhen dhe aty pa dhe më tej të bëhet shpërndarja. Granit, opsioni yt cili është lehtë të realizueshëm këtë që tha Sazani apo diçka më e ndërmjetme si fillim? Opcioni i Sazanit është ideale, por sigurisht për ne të paktën edhe 50 vjet është i pamundur. Për paktën edhe në tokë. Për fëmijët dhe niprit tan. Jo, jo, edhe për të paktën edhe për sa vite the? Për të paktën 50 nuk arrihet. Për pas për mos pasur kazan. 5 vjet apo 50? 50, gjysmë shekulli. 50-0. Po na shtyve shumë. S'po doja ta besoja. Ne duam ta besojmë gjithë, po qoftë flasim realitetin është e pamundur. Nëse të gjithë ne shkojmë te pazari i ri. Ham qoftë blej mish, ka birra etj etj. Dhe të gjitha markatat e mishit, mbetjet e tyre shtazore, pra të mishit sigurisht se shtazore janë, i hedhin kazan publik. Nuk duhet të ndodhë kjo. Nga Bryli, ku unë kam shtëpi pak më sipër, deri afër piramides, nuk kam as edhe një kosh në rrugë ku unë të hedhë një, ku dion, një qeset, një, ku dion, një ambalasht vogël. Du të kryuar ndërgjësim infrastruktur e gjitha zinxhiri dhe pastaj masa disiplinore edhe të dhunshme. Sa mirë ne nuk e hedhim në Vjenë apo në Romë një bisht cigare në rrugë, dhe sa shkojmë gjejmë atë tavlat e vogla që janë të vendosura në shtylla, sepse në fund fundit vjen edhe turp, kur nuk e hedh askush tjetër. O Ganit, po, një pyetës, Ganit, pse shqiptari ditën e parë sa të mbrinë Gjermani, të dytën, ndryshe nga kombet e tjera, shqiptari integrohet në qas. Do të thotë që e ka sistemin ekologjik e ka brenda vetes. Atëherë, nëse ti je thon pamundur, më fal, ti je thon të mundur që të vër kazan të mëdhen para fakultetit shkencat të natyrës, e quan të mundur vërë para derës, e quan të mundur që supermarketi ti maj mbetet në një depot të ti të vogël, e quan të pa mundur që shqiptari të vetë qoj 20 qishe plastike dhe të marim 100 lek apo 500 lek për bërë. Pra, janë të gjithat mundur atë kekje vlaj. Mirë, e quaj të pa mundur kryimin e infrastrukturës që të vitë të mi marrën beturinat nesër në orën 7-3 minuta. Kush do vit marrë qelçin nesër në 7-3 minuta? Pas nesër kush do vit marrë mbetjet në orën 7-5 minuta? Do të ndërtohet tani kjo pjesë duhet ndërtuar kjo sistem. Po se vendosë ti në mendim të gjatë ti që e gazetar. Ne ndërtuam pra vendosëm kazane me ngjyra. Ganit kemi bër, kemi bër ganit. Ganit kemi bër disa emisione për mjedisin bashkë. Edhe po se burrë ti të stek. Zonja Bjet, zonja Rudin. Rudin. Un tjetër, po se burrë ne të stek. Nga kush? Në mos sot, kur? O Sazan, duhet krijuar besueshmëria që ato mbetjet që do ndahen në burim, do shkojnë dhe do trajtonë si që duhet. Nuk mundesh ti të më thuash mu, unë mund të bëj që tani si qytetar, shko dhe ndaj mbetjet në burim. Kur unë e di, ndërgjigje ime qytetar që do i marri e njëjta kamion. Pra, unë jo, kam shkupi, nuk, tani, jo, e Sazani po e merë të mirë qënë, po e merë të mirë qënë që ato do të ndahen. Duhet të imi, nuk e unë të dukem në ajer, nuk e të dukem në ajer. Nuk e bëj që Sazan, është të pa mundur e tjë. Duhet të imi, në 5 vjetë pastaj. Në qoftë se krijohet infrastruktura, si që thotë Sazani, jënë 50, po në 5 vjetë shqiptarët vinë në vi, është absolute që vinë. Si që bë me ligjin e duhanit, u përshtatën, gjoba i mësoj se brëma nuk pije duhan. Duhani vazhdo në pjetë ambjentet në bylluras, edhe ato ambjentet që janë bylluras... Shumë pak, Granit, jemi ndërgjesuar, shumë pak, si në institucione shtetërore, a ka shkeles, ligjit janë bërë për të shkelu, më këve në diskutim, për jemi ndërgjesuar. Mësë talim nga tema, se po morë me ligjin e duhanit, të gjitha veranda që janë të mbyllura me plasmas, është kele ligjit. Sepse për pirë duhan duhet vetëm një fasad ku mbështetet lokali, pjesa tjetër duhet jetë hapur. Mirë, po në ambientet e mbyllura nuk pihet. Përgjithsisht respektohet. Respektohet. Përgjithsisht respektohet. Nëse thelbi ishte tek ai, tek mekanizmi ndëshkues, që edhe ti e the. Se funksionon mekanizmi i infrastrukturës, por edhe ndëshkuesi është i sigurt që shqiptarët e duan, edhe shqiptarët e duan bukurën. Është absolute. Sinqerisht, e them me shumë sinqeritet, kur ka filluar vendosja kazanëve të mbeturinave në qytet, pra në Tiranë,
gjoja të diferencuara me ngjyra ndryshme, etiketa ndryshme. Vërtet, vërtet e kam parë me shumë optimizëm për qytetin ku jetoj unë dhe familja ime. Po në momentin që vjeni me njëta makinë, nuk kam më tre kazan, jam diku 2, diku 1, edhe unë s'kam të ndaj që në shpi. Dakor, po kjo, do më këtu, këtu ne mund të angrem zërin dhe ta kërkojmë të gjë. Dhe mua nuk më duket shumë e vështirë të paktën edhe në brezat e rinë që porritën, sepse e vërej janë në shëmull personal, tek djali im, tek fëmijët, shokët, shoqet e tyre, të cilët edhe në, në përmjet mësimeve në shkollë, janë shumë më të ndërgjegjë, të ndërgjegjësuar për respektin ndaj natyrës, ose edhe kur udhtojnë për shkak të plastikës, duhet ta hedhim te vendi vetë të shishën e ujit. Të duhet pra e ka sensin. Që jap një rast konkret. Mama ime është mbi 70 vjeçë. Në Dragobi para 4 apo 5 vjetësh kur filloi të lulzojë turizmi, filloi solli bashkia e Baramcurrit kazan Beturinash. 2-3 kështu sipas zonave të lagjeve të tjera të tjera. Dhe në fund të oborrit i mamaja ime nuk ka më një kanoçe po e hedh në lum, nuk ka një qese po e hedh në lum, por vërtet, me shumë sinqeritet e them, ka qese mbeturinash, të cilat ajo i qon një herë në 2 ditë e tjera e tjera apo i lviz vllaj dhe i qon te kazani në rrugë kryesore ku vjen makina e bashkisë më herë një herë në 2-3 ditë e tjera apo herë në javë, se pak pak popullat ka atje për të pasur për të mbushur çdo ditë. Kështu që ka filluar pra ndërgjegjësimi është i lehtë. Duhet krijohet infrastruktura e duhur. Mund të themi jemi qytetar të mirë nëse ne kemi infrastrukturën e duhur me pak fusha ndërgjegjësimi. Pra, po thoni që problemi nuk qëndron tek qytetarët, problemi qëndron tek mos angazhimi institucional për ta hedhur një hap të tillë. Dhe besueshmëria se çfarë bëhet. Për të krijuar gjithë infrastrukturën e duhur. Pse nuk hidhet ky hap? Pse nuk hidhet ky hap nga pushtetet lokale? Ne nuk s'pari nuk zbatojmë ligjin atë që un po thoja kur u ndërpre interneti Skype-i. Pra, entet, institucionet publike nuk kontrollojnë sot biznesin tim apo të Sazanit, që ti thotë, ti zotri nuk e kontratë me kompaninë që të merë mbetjet, do të gjobitesh, do të vjet shëriti nëse për shëriti e tjera tjera. Që këtu e para. E dyta, mjafton të ketë infrastrukturë, infrastruktura e dur, ata kazan që kemi, derisa shkojmë të ata nën tokë apo mos ketë fare, vinë ta i marrin tek shtëpia, të jenë diferencuar dhe të vinë ti marrin makina të diferencuara, të ndryshme. Kur shohun një makinë që vjen me letra, një makinë me qelsin dhe një plastikë, apo mbetje të tjera varet si do ndahen, jam shumë i gatshëm unë dhe thuajse besoj gjithë shqiptarët për shumë pak kohë, ti ndajnë që në shtëpi ato. Asgjë nuk na kushton ne. Por ne nuk e bëjmë këtë sepse dihet rezultati se çfarë ndodh në fund. Pra do të kërkojë besueshmëri nga institucionet publike se çfarë bëhet me ato mbetje. Unë mendoj se ne jemi qytetarë të mirë. Jo besueshmëri, duhet hedhur hapa ty se këtu nuk ka hapa fare në në këtë drejtim. Pra besueshmëria hidhet duke kryer infrastrukturën. Pse nuk ndodh kjo gjë? Pse nga pikpamja, domethënë institucionale jemi të vonuar në këtë drejtim, se unë nuk besoj pra që është shumë të ne si popull, përgjegjësia. Është një vendim që nuk është marrë. Po po po. E para një që ende ne nuk kemi përgjegjshmëri të menaxhimit të mbetjeve. Për shembull, ka shumë aktor, bashkia, kompania që i mbledh, po kemi edhe kompani të huaja që nuk na sollën modele të mira dhe në këtë vorbull ku lihet një sistem i çorganizuar dhe njeriu veti në vend se të merrte një edukat nga shteti, pra kur e bën shteti, kur e bën qeveriu, kur e bën një komunitet i madh, bashkia, atëherë e bën dhe individi. Pra individi merr modelin atë që shef. Që do të thotë që me të vërtetë mund mos funksionojë për moment caktuar, për një vit, për dy vjet, por të paktën përgatitet një brez që shikon pesë kazan që ti e diferencon. E shikon edhi. Ne ta quajmë ne mortjet që u mësuam me këtë lloj paçavure jetese, ne masës mësohemi kurt, dakor. Por ama vetëm mënyra e pozicionit arkitektonik po them pra, të këtyre 5-6 kazanëve. A tjetër, e kazanëve të vegjël, e kazanëve të mesëm, e kazanëve të fshehur, e kazanëve që ka një estetik kur e shef. Kjo të jep një imponim pra. Pra, ti kur e gjen një vend të pastër, ti nuk e bën pis. E kundërta, ti kur gjen një vend të pis, ti e bën akoma më pis. Pra, kjo lloj edukate, ndërgjegje që thash pra, rritet çipa e ndërgjegjes, frenon purtekat e impulseve apo të instinkteve shtatarake të njerëzit. Në të kuptim, sistemi ky është që është qeveria e para, e shteti që organizon dhe e bën këtë me det tot ganiti, edhe zonja Rudin ata që e organizon këtë infrastrukturë dhe kjo i pjell njerëzit si Bezapul, ajo pjell mua, unë pjell atë, ajo më rrit mua, jo, në pastaj bën sensibilizimin, bën po, ndëshkimin, normalisht për të zgjedhur, për të po, ka shumë gjëra situata të tilla. Por do më japësh një model që unë të ndjej. Pikërisht, pra, është ai që tha Sazani. Po do të shëdhur hapi nga ambient. Unë nuk e di se çfarë mungon për të menaxhuar këto mbetjet
urbane këto kosha që unë mos i shoh plot si qytetare. Domethënë është mungesë dëshirë, është mungesë vullneti, është mungesë kosteje për shërbimin që kryhet nga kompania, se her pastron duhet të ketë një orar të caktuar kur mbetjet mblidhen çdo ditë, jo në çdo orar duke shkaktuar trafik. Në mesditë, në 12. Trafik. Pastaj pa menduar edhe për erën e pakëndshme që shkakton. Po pse ma vë të fakt në ato 4-5 kazanë të shtremtë, pse në momentin që u marrë këtesën dhe më delë deti para, para se më dali deti, më dali kazanë. Jam shumë dakord, Pse ma vë kur u do vete kalanë e Beratit, para se shof kalanë bukuri, shof kazanë. Kur unë do vete një gjë shumë të bukur, piktoreske, natyrore të shqiptare, unë do ndeshëm njerë me kazanë. Po ti e në kazanë, të rejnë, ajde dhe. Po kazanë, edhe kjo është, panorama. Kjo më jep mua një vrasësi, edhe them jam djalë dhe pamë jetë. Si ka mundësi që qytetare që ka kazanin e jetë aty në vend? Po si vete deri te kazani ti më i uruar ti? Si vete? Edhe nuk e jetë brenda kazan po jetë jashtë. Profesor, ndoshta sa kanë të di më mirë. Ka një studim të hartës për numër banorësh edhe se si duhet vendosur kazanën, pra është kjo e imazhit estetik që ti mund jep dhe më pas të imponimit. Po kemi bërë me kaniku studim, po marr mendi bile bashkë me qenë apo me një tjetër, e kam marr librat e mi të këtyre menaxhimit vetë e kam ngrisur në studio. S'vlen më, s'ta pyesim më. Sot ne jemi përballë një draft ligji ku këta do sillin mbetet e importit me ligj tani, jo më që i dalonte ligji 2011. Dhe këtë draft e nxorën kam i shprehur. Si ai duhet të punte pista e binatën, edhe ca nga këta, nuk them gjithë qeveria, po pjesar të caktuar qeverisë i bëjnë punë të pista në gusht. E ndorën në gusht deri në mes shtatorit, gjithë publike online, po zonja tu, mama e ime, bie fjala, motra, çan këto që janë 70 vjet, dinë të komunikojnë në online që të japin ndonjë mendim jo. Atëherë, pse kanë frikë ta nga ballafaqimi publik me këta që janë ekspertë? Pedagog, profesor, shoqata mjedisore, grupe interesi, se ne nuk do them që do vej informim publik me 3 milion shqiptar apo 2 milion njerëz, po do bëhet po me disa specialistë, gazetarë, me të cilët më pas mundur të përfaqësoj idenë zonjave për atë që më ka dhënë shkollë, jam profesor qytetar, jam një njerëz dinjitoz me ndërgjegje të përpjekur të caktuar dhe do vetë të mbroj interesat e mia. Unë jam pension, po do vetë të mbroj dhe ja kërkova ministrit pse nuk bën informim publik me njerëz për zgjalli. Edhe kështu në formë të vdekur pse? Pra, shikoj çfarë duhet bëjnë. Duhet bëjnë që të heqin përgjegjësitë e kryetarëve të bashkisë, duhet thjedhin mbetet nga importi, duhet bëjnë transpozimin e ligjeve europiane që ishte këtë 2011, që do thotë ti bën ligjet e vendit sipas ligjeve europiane, tash i bën ligjet sipas çu duash ti. Pra, e kanë bërë ligjin me një 8 pjesë që është e çuditshme që në vend se ngjitesh lart për të ricikluar mbetet, e kanë bërë nenin riciklojnë mbetet, pa kanë bërë një 9 nene të tjera që mund të mos riciklosh. Po si duket ju? Qoftë njëri thotë riciklohet dhe 9 metra të tjera thonë mos riciklohet, qoftë gjen metoda të ngjashme më të mira me ndikime, atë ato 9 do bëjnë ata. Asnjë s'do bëjë riciklime pra. Fakti që kompanitë shqiptare marrin mbetje ose kërkojnë mbetje nga importi, po i themin ne do t'i marrësh mbetje nga importi kur të kesh bërë zero mbetje të vendit, merr mbetje nga import. Atë ulemi e plasim se cilën mbetje duhet për lëndë të dorës dytë sekondari hand material i quhet ajo. Pra shikoni sa gjëra ka. Prandaj shteti dhe qeveria mund të përgatisin infrastrukturën tot granitit edhe zonja Rudin, edhe njerëzit orientohen vet. Më lart tot me disi se un pastrohem vet, vetëm më lart mos më ndot. Pyllni tot, më lart tot se bëjam vetë, vetëm mos më prit. Fajti që nuk u prend këto 10-12 vjet, pylli është bër. Gjithë Shqipëria sin çeki, edhe rruga ka bar. Pyll, pem. Pra shikoni, më lera edhe me disi. Më mba thotë, po ri vetëm dhe i pas. Vetëm ti më ndihmon çik. Ja, kam jam e bindur e fundit rutina. Po jam e bindur që një Shqipëri e pastër mund të jetë vetëm nëse kemi infrastrukturën, pra të më imponosh pastërtin. Mua si qytetare. Pa shkuar më tej për investime miliona dollarësh, jo, më vendos një kazan me kapak, më vendos një kazan të fshehur, më menaxho hartën ku do ta vendosësh dhe vendos një orar ku do mblidhen këto mbeti urbane dhe ja u bë. Më pas kalojmë tek alternativa. Ja u bë. Tek alternativa që ta Sazani. Pranoi Dani, s'ke ku vetë. Pranoi se zonja Rudina pranoi. Na e zbrit jo gjysmë shekullit. Ne do japim mesazhet apo jo? Jo, të thash, unë e thash, nëse krijohet e gjithë kjo, nuk ka nevojë për 50, për 5 vjet shqiptarë të edukohen. Po the, shumica atyre 90% edukohen. Dhe veç gjithë kësaj, do të kemi edhe diçka parasysh që nuk lidhet nga infrastruktura. Ndërgjegjësimi, ne është transmetuar qindra herë në Top Channel dhe kudo tjetër se në çfarë gjendje janë lumet dhe prej tanë të gjithë Shqipërinë për shkak të mbetjeve.
ato që varen mbi pemë, qese etj etj. Dhe kjo vend në vend nuk ka lidhje thjesht me mungesën e infrastrukturës, menaxhimit të mbetjeve, por me ndërgjegjësimin e njerëzve që hedhin shishën, hedhin qesen në kudo të mundet. Ma duhet edhe një vetë ndërgjegjësim përveç gjithë infrastrukturës, një dashuri për mjedisin, për vendin patjetër, për të mos kaluar nota patriotizmi, por ajo çfarë ne do t'i bëjmë mjedisit, do t'na bëjmë mjedisin ne nesër. Kështu që ndoshta gjithë bashkë mundemi, po me institucionet shtetërore në krye, lokomotive. Faleminderit Granit, faleminderit Tazan, Rudina, gjithashtu që ishim së bashku, juve që na ndoqët. Nga e hëna në të premte, takohemi si gjithmonë. Tuku kap, veç një ftesë në orën 5, Top Channel.